Autoriteti kombëtar i ushqimit ngre shqetësimin për mungesën e gjurmëshmërisë së fruta perimeve që tregtohen për konsumatorët. Një tregues ky rëndësishëm që tregon origjinën e produktit, mënyrën si rritet dhe pesticidët që i hidhen në vazhdimsi. Ky institucion është vënë në revizje këtë ditë duke bërë inspektime në terren pas shqetësimeve të ngritura edhe në media lidhur me përdorimin pa kriter të pesticideve në fruta perime, sidomos në zonën e Fierit dhe Beratit. Në njoftimin e saj AKU nuk flet për tej kalim të nivelit të preparateve kimike, por thotë se për rastet kur është konstatuar mospërmbushje e kërkesave ligjore, inspektorët kanë marrë masa administrative ndaj subjekteve dhe se shkeljet e konstatuara kishin të bënin kryesisht me mangësi në dokumentacionin për gjurmëshmërinë e produktit. Sipas AKU-s, në pikat e grumbullimit Fier Berat janë marrë mostra për analizim në laborator për nivelin e pesticideve dhe arrihet në konkluzionin se perimet e prodhuara nga fermeret e mysoqjesë dhe kudo në vend janë brenda parametrave të sigurisë dhe standardeve ushqimore bashkëkohore. Sipas saj, këto e dëshmojnë kërkesat që kanë për këto produkte vendet të BE-s si Greqia, Italia dhe vendet të tjera europiane. Qytetarëve u bëhet thirrje që të denoncojnë çdo rast që ka të bëjë me sigurinë ushqimore pranë autoritetit kombëtar të ushqimit.